Falenderojmë Allahun xhallashanuhu, krijuesin e gjithësisë, sunduesin e vetëm të ditës së gjykimit. Përshëndetje, selatet, selamet ja dërgojmë më të dashurit Allahut dhe të dashurit tonë Muhammedit alayhis salam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë atyre që e ndjekin rrugën, traditën, sunetin, hapat e tij deri në ditën e fundit. Nëse ju kujtohet xhamat kur fillon para Ramazanit me fol për këtë muaj të bekuar, e që edhe kemi lexuar në Kur'an edhe kemi dëgjuar ligjërata të ndryshme. Ajeti ku Allah xhaleshohu kur po fol për agjërimin, më herë mas asaj që po thot Allahu është bërë obligim, ajeti i parë, o ju që keni besuar, është bërë obligim agjërimi në muajin Ramazanit, ashtu sikur se ka qenë obligimi atyre që ishin para jush, me qëllim që të bëheni të devotshëm. Ajeti më herë në vazhdim po thot Allahu xhaleshohu ejjamen ma'dudat, ditë numërume, ditë caktuar. Shkoj dhejqi parë, shkoj dhejqi dytë, po him dhejqin e fundit. A i kemi shfrytzu, a si kemi shfrytzu sa duhet ato të parat, se cili e dim vetën tonë dhe muj me i dhonë përgjigje vetë vetës. Mirë po, Islami e ka bo që veprat me u shpërbly ashtu që vjen funi. Qështi vjen funi, që ashtu është edhe shpërblim. Nëse ke bo mirë gjatë tyre 20 ditëve, atëherë mundohu që me përmbyll me mirë deri në fund. Po nëse nuk e ke shfrytzu sa duhet, atëherë ki shansën që në fund mundohu me adhon hakun për me shfrytzu edhe me përfundu me hajr. Pejgamberi alayhis salam ashtu që na ka ardhur transmetim kur ka ardhur që ky dhejqi i fundit, që fillon prej nesër, kur ka ardhur që ky dhejqi i fundit, pejgamberi alayhis salam është zgju, e ka gjallëru me ibadet, e ka shtu aktivitetin e punëve të mira, edhe i ka zgju familjen. Se cilit prej neve me na u thonë që i ki edhe një avë ditë ymër, jetë. Qa kish me bu? A kish mu shtrënu? A kish me bu veprat këqia? A kish me kalu kohën gjumë? E shumë ata njëtë sitë Allah në arrujt, e që e lusim Allahun me shëru gjithë të smutë. Ata njëtë që kër i thojnë doktor, i ki edhe kaq ymër, bazë, mjekësisë, me muj, me javë, me vite. E shumë që munohen, valla se kum vizitu finan familjarin, akraban, me shku me vizitu, nëse diku i kum bo keq, munohet mi përmisu në raporte, me kërku fale, me vëma halal, se e kam një smuj tranë, zvijet dhe munohet me përmisu vetë. E njëri të është edhe kjo që ky funi Ramazanit, Allahu alem, a kemi me prej fune apo jo? S'kem garancë asë në rifinire. Po duhet kur pejgamberi alayhis salam për namazin, ka thonë fale namazin sikur me konë namazi i fundit lam të mes, jepja hakun për kushtojë, çka në mërmenja për Ramazanin. Po thëtë pejgamberi sa Allahu dëm pe i robit kur ta bën një punë, namazin, haqin, Ramazanin, punën, kur ta bën një punë, thëtë dënë Allahu pe i robit që aj me përsos, me bunë formën më të mirë. E Ramazanin është e udhës në qëto 10 ditë, me adhan hak, me përsos. Pejgamberi sa më ka kallëzu që në këto ditë do të me ndru orari. Nuk është e udhës me kalu kohën këtë. Munohu që me i falë vakët në gjami këto 10 ditë, me xhamat, se vapi ma. Po mos të mosh me i falë, të na vakët në gjami, munohu s'paku namazin e sabajt. Për namazin e sabajt dhe t'jazis, ma me që shumë për neve nuk kemë arsye me gjithë me thonë valla s'moj se kesh në zonë. Hajde për këto tjera po, jem në për puna, jem në për...
ama për çdo dyja, po thot pejgamberi sa kush e fal namazin e sabahit, dhe është Ramazani, edhe të jacies me xhamat, i shkruhet sikur ka fal namaz gjithë natën. Kush i fal me xhamat të dyja, i shkruhet sikur ka fal namaz gjithë natën. Unë namazin e taravive mos me neglizhu. E kemi thonë prapë po e përsërisim. Në fillim të Ramazanit po mushin xhamia në taravih. Si po kalojnë 4-5 javë, po vjen numri. Një saf në gjyrë, 2 safa. A e kanë garantu që e kanë fitu? Edhe vazhdo falu me imamin. A thonë pejgamberi sa ai që i fal namazin e taravive me imamin deri sot atë del deri namazit deri në fund, i shkruhet sikur me fal namaz gjithë natën. Këtu se vape që shumë letë fitohen, me shumë pak mund edhe angazhim edhe kohë. Edhe jenë gjendje shumë letë, mi neglizhu, mi lanë, mos mi bo. Dërsa për me fitu një knatësi, shumë të shkurtë, kësaj dynjaje, jem gjendje me kalu kohë e me orë edhe mos mi bo e sot. Që është e tjetër, mu mundu që me kam për atyre cilë kalojnë kohë ma shumë gjami, jo veç namazët që janë farzët ose taravijat, po nëse ki kohë, nuk po folim për ata që kanë obligime, që e kanë paqare punën, po folim për ata që kanë mundësi. Nëse jo në gjami, atër mundohë në shpit tonë, një dhomë që atë me po shprehim këto 10 ditë, një vend doje, një qoshe, që atë doje, që është ka uqi, mos nëzi vend ma shumë hiqë, mere Kuranën. Mos dish me lexu Kur'an, din shqip, mos dish shqip me lexu. Merri të spia, bë dhikr. Mos dish as këto, a din me thonë kërkoj falje o Zot, astaghfirullah. A din me thonë subhanallah, a din me thonë la ilaha illallah. Kujtoj Zotin, mos e kalo kohën kot. Monohu bile mos edhe më pa këta 24 orë që në këto 10 merë gjysë ore me do, bënja obligim veti. Këtë gjysë ore ka dhe familjes, edhe e vladve. Edhe kreve ka dhëjë që qitë kohë e kam për me deponu për vetën te. Zgjedhë veprën e mirë që të flenë shpirtin të, edhe munohë që këto ditë mos me lanë to. Bënja program vetët. Që është e tjetër është, mu munohë me rrumit agjerimin që ke bujë të risot, mos me qupë poshtë. Rrujt e vepra të lirë. Kër i kam pyjtë shumë e pejgamberit e sonë, pse po veqoni, pse po izolonin, qofë gjami, qofë shpeti, me përkujtu Zotin në Ramazan, ka thonë po dojna me rujt agjerimi. Po dojnë me rujt, ato që e kemi bu, mos me na shku poshtë. Lezimi Kuranit. A thonë, ku jem me Kuran? Pas kanë shku 20 ditë Ramazanit. A e kemi akus foku një hatë me bu? Apo ka dikush në Zotin Arujt se ka mësu hiq. Unë e kumë përmenë edhe në ligjerat javore. Shemë shumë i thjeshtë. Sa t'jep Zoti, po aje i gatshëm me marë. A dërë me marë as dërë. Një faqe Kuran, nëse e lexon ditë, një faqe në Kuran i ka praktikisht 15 rreshtë. Një rresht i ka 14 shkronja. 15 herë 14 bëjnë 6. Islami po thot një sevap është me 10. 600 herë 10. 6. Një faqe Kuran mu të ranu me 2 minuta së nga. Hade leja 3, hade leja 5 minuta. 6.000 sevape, jenë gjendje mi hukë për 5 minuta që si në gjendje mi a kushtu. Një faqe Kuran. Se me thonë dikushin, po ta paguj ekstra ditë në shtesë, paguj, puna dhe 3-4 orë ma shumë. Allah, i shumë për njëve janë gjendje me punë. Vesh pëse merë një gjysë dite po shimë ma shumë në punë. Vesh pëse i paguhet një me dite ma shumë, është në gjendje 8 orë me punu. Nuk i bën laf, edhe është i gëzu, që në fund kam i shmenzu. A për 5 minuta mi fitu 6.000 sevape, ja, këtu i dhime të kohë. Këtu nuk ka kohë me dhapë. Që është e tjetër?
Muno mi zgjidh hall der dikujna. Çfarë do që e ka, po ti që ki mundësi me intervenu, ti që ki mundësi mi dal krah. Mos e lësho rast. Ibn Abbas kur dul pe xhamis në itikaf, i izoluar për me perkutu Zotin, mos më marr me punë tjera. Po më marr veç me perkutu Allahun, me bëj ibadet, dul pe itikafit. Me azjell njëri me dert me hall, me shumë intervenu te njëri për një xhamat. Hajde ta sonë kom muhabet me ato që ti ki bërsh, pa hajde sonë i thom ati me ta shty. Edhe nuk e di kja ja kryn as ja kryn, a i pranohet kërkesa si pranohet. E kur duli jashtë i tha këshu ki dole pe itikafi, nuk bën me dole pe itikafi. Tha e kum dëgju pronarin e këtij vorrit, në xhamin pejgamberit sallallahu. Pronarin e këtij vorrit të thonë, ai i cili shkon me vllajën e vet, me vllajën e babës së nonës. Çdo njëri për njëri, që shkon me vllajën e vet, për mja zgjedh një dert, një hall, nuk mja kryen një punë. Ka mundësi me intervenu dikun. Ka mundësi mi dalë. Zotë asaj pune, mi ndihmu diçka, po thetë është më e dashur te Allahu se sa me nejt 40 ditë në xhami të jam itikaf. Më mundu mi asgjë dikun i hall një dert, mi ndihmu dikun, më e dashur se sa 40 ditë, jo 10 ditë e fundit të Ramazan. 40 ditë me nejt në xhami i mbyllur me përkëtu Zotin. Mi asgjë të hallë. Çështja tjetër, mundon me zot këtë ditë dorën e ndihmës në aspektin material. Ata që kanë mundësi, ata që Allah dhe shëshon nuk ka dhonë. Po që ata e kemë edhe këtë mujë, çështjen e zëqatit, ata që e kanë obligim me dhonë. Po mos pash mundësi zëqat, sadak mundet me dhonë. E na që e dini këtë sadaka nuk është e kufizume, nuk është me përqindje, sa të kish mundësi. Amo jep diçka se po të pejgamberi edhe gjysmë urme, edhe me matë paktën, largoj zjarr në xhenem, sadak. Po mos pa që gjysmë urme, po të pejgamberi alayhis salam, kuptimin e hadithit. Kemi ndëgjuar sa herë. Po thët një laf mirë, një fjallë mirë thujë, që Zoti përmesojnë me të pështu. E në kone pejgamberi sallam një sahabi, një shëfi pejgamberi s'ka pas madh me dhanë. Ka pas qëtë me dhanë sadak, qëfi madh me dhanë sadak, po s'ka pas. Që ka bu? Ka shku ka punu hamal. Hamal me bërë, me fitu në i dinar e që ato me dhanë sadak. E që në mërmende ata cilë kanë e ju dhimet. Po thëtë pejgamberi alayhis salam ka garantu që ai që jep sadaka nuk e pakson pasurinë. Përkundrazi Allah xhashonu kur po thëtë në Kur'an, pi thëtë pejgamberi alayhis salam, "Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhirhum wa tuzakkihim biha." Merr pe pasurisë tyre, ata që kanë, se është hak i të varfërit. Merr sadaka. Për çfarë arsye më bën? Po thëtë mi pastru ata, edhe mi ushtu veprat e mira. Nëse nuk e jep ato që ka e ki hak me dhonë, ti mundesh me pas shumë. Ti mundesh me pas shumë. Ama është e prishtë. Se e kelon atë hisën e cila nuk është e jotja, ajo ta hub bereqiti. Për që ta, kër e nëzirë zëqatin, kër e nëzirë sadakin, ti e ke pasru malin, Allahu ta shumë fishon. Që është e tjetër? Mos e hom as një sekund pejkos. Mos e hodh këtë ditë, mundoh me kon maksimum punë që Allah është i kënaqur. Për interes tonë dhe temën, jo të Zotit që i bën diçka. Mirë Zot. Po për interes tonë dhe temën, mos e nënvlerëso kur. Shpejt shkoj. Qysh ka shkuar 20 ditë, 10 edhe më shpejt shkoj. Ini njëri pe asketve në xhami, edhe i gjet do xhamoh, ishin kanë në tikaf. Ishin një zëru në xhami vish me boj ibadet, me rujt vetë prej punëve të kota. Në xhami bëhet punë e kotë, normal. Nuk i ka hi e kërkujna. E kur hinë në xhami, po ata bëshin muhabet për një qashtje, filan hadithi, a është hadithi vërtet, a është hadithi dë. Kategoria hadithit. Bisedojshin për fjallë pejgamberit, për veprat pejgamberit, muhabet. Jo muhabet kur, jo cila ekip ka fitu. Jo, për hadith fëllsh. Edhe këtë tha, ka kanë lodhë për ibadetit. Me fojnë namaz, me lexu Kur'an, me boj istighfar. Ka kanë lodhë për ibadetit e për vjen makullaj me bo muhabet. Këtë djetar mi pas po gjematën e sotit,
shoqërinë e sodit, muslimanët e sodit që e kalojnë kohën gjumë për më kry ma shpejt agjerimi, që e kalojnë kohën në kafe, po unë s'po pi, veç po rri që aty me kalu koha me bu muhabet. E në gjona në punë tjera cilat nuk janë dobishme. Qa kishin me thonë, këta hadith kanë diskutu. Edhe ka thonë, këta e kanë rejë që ma thëllaj me bulla, ja u ka në qmu këto që e kanë rejë. Të është kohë e vlefshme nuk bën me hu. Edhe ta kemë me dije, ato që e thashë që është një interes tonin, që ka do qëllojnë, është një interes tonin. Pejgamberi se onë përprejti kurban edhe i tha është e zbrujës vetë ta shpëndoje. Kur e mrami shpej veti që ka ndodhë me kurbanë, tha i dërgumi Allah. Këtë tha ka shku. Këtë ka shku, ta vish pak kamet. Pejgamberi se onë pëtet jo është, tha krejt pas kamet. Krejt pas kamet. Vish pak pas kamet. Që ato që e ke dhonë, që e kamet me të ty edhe mu. Kontributin, kuën, angazhimin, lezimin, dimen, krejt që ka i ke bu. Aja kamet me, nuk shkon poshtë. E inshallah Allah në i bërë nasib që me i shfridzu shifajnë dhe simpare të dhe. Inshallah Allah në i bërë nasib me dalë për këti mujtë falë. Inshallah Allah në i bërë nasib me kom për gjenet live. E koli kam në hadha, më stafë,